Festivali Bëri Bashk, Orkestrat e Haqeve, nga Elbasani, Tirana, Korça, Shkupi, Vlora, Durrësi e tjerë. Ky festival është i vetmi i këtij lloji në Shqipëri. Sipas organizatorit, dirigjentit Blerim Narazani, prurjet e këtij viti ishin të një niveli teje të lartë artistik. Ishte një garë deri në minutat e fundit. Çmimi i parë për orkestër e mori Orkestra Haqeve e Orkestrës Simfonike të Forcës Armatosa të Shqipërisë. Çmimin e dytë mori orkestra e shoqatës Sinfoart për orkestra. Më tepër se 200 artistë u ngjitën në skenë duke emocionuar me performancat e tyre. Të ftuar special ishin orkestrat nga Spanja dhe Bullgaria. Jemi shumë të kënaqur bashkë me kolegin tim që vin nga Spanja për të marrë pjesë si duo të ftuar dhe do ikim me shumë ndjenja, me shumë emocione. Për mua është era dytë që kemi ardhur, që kam ardhur këtu. Herën e parë erdha si juri dhe herën e dytë kam ardhur si muzikant i ftuar. Përfaqësuesi Orkestrës Simfonike të Forcave të Armatosura të Shqipërisë e meritoi vendin e parë për performancën e jashtëzakonshme artistike. Unë performova si solist me orkestrën e mrekullueshme të Forcave të Armatosura, drejtimin e zotit Arben Skënderi dhe si dhe dirigjent Arben Lozi. Ky është një aktivitet me rëndësi të madhe për jetën artistike të qytetit Elbasanit si të gjithë Shqipërisë. Protagonistët e këtij festivali e kanë vënë theksin tek rëndësia e këtij eventi për shkollat e muzikës dhe Universitetin e Arteve, për të inkurajuar të rinj të ndjekin këtë rrugë të bukur.